Të fitosh një trofe evropian për një futbolist është diçka fantastike, por kur këtë trofe ngre në vendin tënd, ky sukses bëhet akoma më i jashtëzakonshëm. Është ky rast i Marashkumbullës, mbrojtësit të përfaqësuese shqiptare, që me Romën e tij ngriti trofeun e Conference League në Errol Benja Stadium për të ngritur peshqit e zemrat e të gjithë shqiptarëve që ndoqën eventin në stadium dhe jashtë saj. 25 maji do të jetë një datë që Kumbulla nuk do ta harrojë kurrë, sidomos për këtë fakt, për triumfin që arriti në shtëpinë e tij. Diçka që vet futbolisti e pohoi në një postim të tij në Instagram në përfundim të finales me Feyenoordin. Dje për mua ishte një mbrëmje magjike që do ta kujtoj për të gjithë jetën, shkruante Kumbulla në postimin e tij. Fitimi i trofeut tim të parë në Shqipërinë time është jo vetëm krenari e madhe për mua, por një ëndër që nuk e kisha menduar kurrë se mund ta bëja realitet. Kjo është për ju që në çdo ndeshje na bëni të ndjejmë gjithë dashurinë tuaj. Kjo është për familjen time që më ka dhënë gjithçka. Kjo është për Italinë, kjo është për Shqipërinë. Roma fitoi.